Rikonstruktohet plotësisht shkolla Olsi Lasko në qytetin bregdetar të Durrësit. Zëvendës kryeministri Belinda Balluku e shoqëruar edhe nga kryebashkiake Ani Sako. Ka inspektuar godinën ku tashmë ka nisur mësimi, ndërsa ka deklaruar se qeveria shqiptare ka në fokus rritjen e investimeve në arsim. Qeveria shqiptare ka vite që investon fuqishëm në arsim, përsa i përket infrastrukturës dhe në sport, sigurisht, përsa i përket vendosjes së dinjitetit të mësuesve në vend, duke rritur pagat e tyre, duke krijuar transparencë dhe konkurrencë të drejtë përmes portaleve dhe jo emrimi mësuesve që nuk arrinin të bënin detyrën e tyre, kështu që të gjitha këto janë një ndryshim shumë i rëndësishëm, siç janë edhe kurrikulat jashtëshkollore, të cilat ne po mundohemi që t'i fusim, siç është kodimi, programimi, artet dhe zejet, apo detyrat jashtë shkolle. Gjitha këto janë komponent të një strategjie që sot është e prekshme dhe nuk është më vetëm fjalë. Olsi Lasko është një nga 64 shkollat e programit EU for School, që financohet nga Bashkimi Evropian. Nga rekonstruksioni i kësaj shkolle përfitojnë 775 nxënës, 35 mësues dhe një komunitet prej 65.000 banorësh.